Plazhet mahnitëse, monumentet arkeologjike dhe ato natyrore të qytetit bregdetar të Sarandës po tërheqin çdo ditë një numër të lartë turistësh vendas e të huaj. Një nga pikat më kryesore të hyrjes për Sarandën është edhe porti, i cili gjatë këtij viti ka përpunuar një numër të lartë udhëtarësh. Sipas specialistit të portit Clarence Shehu, tetë mujori i parë i 2023-shit ka një realizim të përpunimit të pasagjerëve me një rritje prej 142.5%. Gjithashtu kanë patur rreth 40 kroqera dhe anije turistike, si dhe 755 jahte e veliera. 142% rritja e përpunimit pasagjerëve për 2023-shin për 8 mujorin e parë. Dhe kemi diku tek hyrje dhe dalje totale të 126.000 për vetëm për gushtin. Një shifër e krahasuar me vitin e kaluar është diku te 55% në rritje. Si vjet ka qenë një boom shumë i madh. Kjo jo vetëm për të marrë serviset dhe anën logjistike, kryer anën logjistike në portin e Sarandës, por edhe për pushime. Kanë qenë pothuajse në të njëjtin nivel edhe jahtet që kanë pushuar në bregdetin ton, kryesisht nga Himara deri në Ksamil. Edhe muaj shtator po vijon me një rritje përtej parashikimeve duke patur një fluks të lartë të hyrjeve të pasagjerëve. Sipas Shehut, interes të shtuar kanë patur vizitor nga vende të ndryshme të botës, por kryesisht muaj gusht ka patur më tepër turist nga Italia. Muaj shtator pritet që të ketë një rritje në krahasim me 2022-shin diku tek 30%. Pra, parashikojmë rreth 100.000 të huaj të vizitojnë Sarandën edhe të hyjnë në portin e Sarandës. Por gjithashtu ne presim që ky sezon mos të përfundojë në muajin shtator, por të vazhdojë në tetor dhe ndoshta edhe në mes të nëntorit. Pjesa më e madhe e të huajve që kanë ardhur në portin e Sarandës janë të nga zona Amerikës, Amerika Veriore, Amerika Jugore, Amerika Kanada, Amerikë Latine, por ka patur dhe një shumë të madhe nga zona e Poloni, Çeki, Hungari, Kroaci, Serbi, Itali, jashmase një pjesë e madhe, gushti ka qenë pothuajse me italian. Saranda vitet e fundit është kthyer në një nga destinacionet më të preferuara turistike për turistët vendas, por kryesisht ata të huaj të cilët vizitojnë bregdetin me kroqera dhe jahte turistike.